sot është takimi në Bruxell, Kurti Vučić, që para përjet nga takimet e ndarat përfaqësuesit lart bashkimit evropian për politikë jashtme dhe siguri, me secilin prej tyre. Çfarë pritet ndodh sot? Pse është kjo e sot më një ditë e rëndësishme? Deri çfarë mund të arrihet sot? Po flitet se në fakt do të jetë një ditë e rëndësishme. Mirë po, si pas asaj që unë kam parë nga prononcimet e zyrtarëve të lartë bashkimit evropian për pasues, të më thonë në këto bisedime, si dhe nga faktorët të tjerë të cilët ndërlidhen me këto bisedime, sot pritet që të ketë një ujdi, të më thonë mes dy palve, për ta pranuar propozimin, të më thonë draft dokumentin, Gjerman, Franco-Gjerman, e cila dhe tjetë si një korniz për diskutime në tarme. Dhe se kjo pastaj mund të qoj në një malveshje realisht konkrete për normalizimin e mardhënjive në mes të kuptoj. Pra, sot le temi Kurti dhe Vučić mund të thonë po, le temi parimisht planit Franco-Gjerman. Po, do më thënë, në fakt sot do të pranohet ky plan, që akoma nuk e dim se çfarë përbën ky plan. Të kuptoj. Tani, disa gjëra edhe janë publikuar në media dhe ju i dini edhe keni reaguar edhe si Instituti Shqiptar për Gjeopolitik. Çfarë dim deri më tani? Çfarë përmban ky plan Franco-Gjerman? Ne dim që dy do të jenë pikat kardente i plani. Krijimi mundësisë që Kosova të bëhet antare dhe më thonë mekanizma më dëpërëmtar, si dhe asociacioni i komunave me shumit sërbën Kosovë. Pra këtojnë ato dy pikat të cilat faktikisht i ka përplasër edhe vetë faktorin dëpërëmtar, por edhe dy shtetet në to bisedime. Mirë për unë ka mund të vrej, më thonë, në këtë periud, shohë një kohje tjetër të interesimit të faktorin dëpërëmtar, sidomos ati Amerikan që ndërlidhet me përfundimin e kësaj marveshje. Ndërlidhet kryesisht me çështjen e sigurisë së rajonit, dhe se pikrisht siguria e rajonit prek, do të thonë, edhe mundësinë e antarësimit të këtyre dy shteteve në strukturat euroatlantike, që do të thotë në NATO. Dhe se disa deklarata të cilat i kemi dëgjuar së fundmi, sidomos të zyrtarit të lartë të shtetit amerikan Derek Chauvin, i cili tha se shtetet duhet të kenë një marrëveshje e cila do të siguron, domethënë, stabilitet politik të kufive të Kosovës, si dhe sigurinë e brendshme të qytetarëve të saj që çonte, domethënë, orientoi te komuniteti serb. Dhe se që ndërlidhe me pikrisht me asociacionin. Por të krijuar një siguri rajonale dhe siguria rajonale konkretisht lidhet me strukturat veri atlantike që do të thotë NATO. Zoti Krasniqi, krimi asociacionit komunave me shumicë serbe, nuk e di, është diçka e rrezikshme, nuk e di ju, le themi, e përqafoni apo keni kundërshti, dhe mbi gjitha ato do të kenë drejta ekzekutive apo jo, apo nuk dihet e sakt kjo gjë? Ne kemi shprehur, dhe më thonë, shqecimin tonë dhe një farë kuptime edhe dronë tonë se mund të ndodhë diçka e tillë, mirë po, së fundi kam kuptuar që asociacioni që farë pretendon në Serbia nuk do të ketë mundësi të ndodhë, ndoshta do të gjindet një formë e cila do t'i knashte, dhe më thonë, komunitetin apo faktorin sërb në to bisedime që te thuë se që në fakt është bërë diçka në këtë drejtim. Mi përsa kam kuptuar unë, nuk prej këtë qështje asociacionit, sepse nuk kërkohet në këtë draft dokument, nuk është kërkuar këthimi i strukturave sërbë të larguar nga institucionet e Republikës Kosovës. Dhe vetë fakti që akoma, dhe më thonë, ish zyrtarët sërbë në institucionet e Republikës Kosovës nuk i bushin ato pozita, je për të kuptuar se asociacionin këtë fazë asë që mund të flitet për të, sepse, si mas asoj që për ne dim, duhet ketë, dhe më thonë,
Komunat me shumicë serbe duhet të kenë kryetarët e tyre, duhet të kenë strukturat udhëhese për ta iniciuar një proces lidhur me statutin. Mirë po, ka edhe disa informacione të cilat i kam dëgjuar, por nuk mund të them që janë të vërteta. Mirë po, flitet se ka një dokument, statut, i cili tani më është final, i cili do t'ju paraqitet palëve në bisedimet e ardhshme. Mirë po, kjo do më thot, mbetet vetëm se hipotezë, sepse nuk mund t'a faktoj. Po, diçka mirë po kam ndëgjuar, shtu si thoj, nën rreshta që mund ketë një dokument statut për këtë asociacion e çfarë kanë të akoma, ne nuk mund të di. Të kuptoj. Zotë Krasniqi, a parashtrohet në planin franco-gjerman njohja letim përfundimtare e Kosovës nga Serbia dhe kur mund të ndodhë kjo? Që më besojnë ndoshta është më e rëndësishme ose çështja finale. Po unë nuk them që kjo është çështje e cila mund të aliduhet se është çështja më e rëndësishme. Më e rëndësishme është të arrijet një marrëveshje para se të përfundoj apo para se të filloj një proces i marrëveshjeve në mes Rusisë dhe Ukrainës, sepse perëndimi i tij që po krijohet një arkitekturë e re botërore dhe nuk duan ta presin, domethënë përfundimin e luftës në Ukrainë, që edhe eventualisht edhe Kosova të jetë temë e atyre marrëveshjeve, temë e atyre domethënë bisedimeve mes lindjes dhe perëndimit, konkretisht mes Rusisë dhe perëndimit, dhe se perëndimi synon që çfarë do forme do më thonë të arrijet kjo marveshje, ndoshta në këtë fazë dhe nuk do të kërkohet nga Serbia ajo njohje çfarë do të duhet të ishte. Mirë po, do të ketë një marveshje e cila do të obligonte palët në zbatimin e saj, por nikosisht nuk do të apengonte Kosovën në antarësimin, si shpo theme dhe njerë, në strukturat evroperendimore dhe euroatlantike. Dërsa Serbia do të i përbështë shumë kritere dhe do të ishte shumë ofër, dhe më thënë, bashkimit europian. Gjë që nuk përjashtohet kjo asë për vetë Kosovën. E kuptoj, e qartë. Zotë Krasniqi, me një fjalit lutëm e për efekt kohës në optikën tuaj personale, përveç këtyre sqarimeve që bëtë, duhet të pranoj, duhet të thotë po Kurti sot, me gjithë informacionet që vinë, ju thanë se është që paka shumë të thotë po nga dyja palët planit franco-gjerman. I nderuar Andi, i kam përcjellur me vëmendje, dhe më thonë, veprimet e qeverisë Kosovës, konkretisht Zotit Kurti. Dhe se të gjitha veprimet e ti kanë qenë në funksion të mbrojtjes së interesit kombëtar të Kosovës. E shon nga këndvështrimi i paanshëm, sepse ka zëra të ndryshëm, sepse shtyrja e zgjedhjeve, dhe më thonë, të komunitetit sërb për në prill, faktikisht e shtyju mundësin për të krijuar këto struktura të komunitetit sërb për të iniciuar një statut eventual të këtij asociacioni. Dhe se në mungesë të këtyre struktura i ka krijuar një disavar të jashtëzakonshëm Serbisë në këto bisedime dhe vetë këtij procesi sa i përket asociacionit. Pastaj disa veprime të tjera të cilat janë të shumta, por nuk dua ti përmend tani sepse për shkak kuosis edhe e ta të vëj. Zotë Krasniqi, faleminderit, ju uroj një ditë mbar. Faleminderit edhe juve dhe ju kërkojmë falje për pengesën ndoshta në internet. Jo, e patëm mundësi të diskutonim çështjet kryesore. Faleminderit edhe një herë. Ndërkaq në këtë moment pas bisedë me zotin Agim Krasniqi do të zhvendosemi në Podgoricë të Analizis, sepse sot fillon Mbledhja e Bashkëve.